Përshëndetje të ndëruar shikues. Shtrirja jo e plotë e ndikimit të institucioneve të Republikës së Kosovës në veriun e vendit e ka shëndruar këtë pjesë të Kosovës në zonë të përshtatshme për lulëzim të krimit dhe kontrabandës. Ekzistimin e bandave atje e kanë përmendur shumë herë edhe mediat ndërkombëtare. Banda që është mirë organizuar funksionon në komandën e bosit e asaj pjese e që është Zvonko Veselinovic. Si është e mundur që një person ose një grup personash të funksionojnë lirshëm në një pjesë të vogël të vendit, të pandëshkuar dhe të ketë pushtet mbi atë pjesë? Ndjekim bashk hulumtimin e kolegut Hysni Demaku. Познал сам га у време кампанија у Косовска Митровица. Вонка Веселиновиќ ја видео један пет у животу. Zvonko Veselinovic është një sërb etnik në të 30-tët me një kokë të rruar, një vështrim të zjartë dhe fuqi të mjaftueshme që disa njerëz në restoranet e lokale serbe refuzojnë të përshpërisin emrin e tij. Kështu e përshkruan gazeta prestigjioze amerikane New York Times Zvonko Veselinovicin. Por kush është Zvonko Veselinovic? Emri i tij u bë publik në vitin 2011, duke paraqitur veten si mbrojtës të serbëve në veriun e Mitrovicës. Strukturat paralele dhe grupet kriminale në këtë pjesë të Kosovës, pozitën e udhëhecit e tyre ja kishin besuar njeriut më të fuqishëm dhe më të pasur në Mitrovicën e veriut, Zvonko Veselinovic. Në ballë të protestave dhe përkrahërojeve të urës mbi lumin Iber, pothuajse çdo herë ishte Zvonko. Zvonko Veselinovic në këto veprime nuk ishte i vetëm. Pran ti, gjdo e rëshien vëllau i ti Zharko dhe miku i ti Milan Radojqic. Nga një roje urës mbi lumin Iber, Zvonko Veselinovic arriti të bëhet bosi kontrabandës, krimit dhe gjithçka që farëndodhë në këtë pjesë të Kosovës. Di që gjdo segment i jetës kontrolohet nga Zvonko Veselinovic dhe grupet kriminale të cilat a i udheq që nga shqitja e cigareve, veturave, armatimit, derivateve të naftës, artikuve ushqimorë, tjera, dhe më thonë, asë një gjë ndërtimeve tjera, investimeve të ndryshme që nga bashkësia ndërkombëtare, ashtu edhe ato lokale dhe institucionalit të tjera, nuk mund të kaloj nëse anashkalohet Zvonko Veselinovic. Është e pamundur që mos të kontrolohet apo të kaloj nga duart e ti. Zvonko Veselinovic akuzohej edhe nga Prokuroria e Shtetit Serb për kontrabandim të derivateve dhe shpërndarje të drogës, por që i njëjti në atë kohë nuk arrestohej nga autoritetet serbe. Se sa i rrezikshëm dhe çfarë ndikimi ka mbi serbet e veriut, tashmë kishin kuptuar edhe trupat paqëruajtëse të KFOR-it.
What are you doing here? He says, Matej. Can I have the passport, ID card, please? Passport? I want your ID card here. I'm not going to give you. And stop filming us. Why? This is a good advice I give to you. We are here. Vetë përfaqësuesit e KFOR-it kishin deklaruar se Zvonko Veselinovic dhe vllau i tij Zharko ishin organizatorë dhe sulmuan trupat e KFOR-it në shtator të vitit 2011, ku gjatë përleshjeve tek barikada që ishin vendosur në Jarin dhe Jagnjic, ishin lënduar 22 ushtarë gjerman dhe austriak të KFOR-it. Aso kohe, komandanti i KFOR-it Erhard Drevs kishte deklaruar se prapa këtij sulmi qëndrojnë vëllezërit Veselinovic. Sulmet e dhunshme në Jarinje janë organizuar dhe udhëhequr nga Zvonko Veselinovici, përderisa konflikti në Jagnjenic është udhëhequr nga vëllau i tij. KFOR-i i ka video incizimet që mbështesin këto pohime dhe të cilat i janë dërguar edhe misionit EULEX. Pavarësisht fakteve dhe deklaratës së komandantit të KFOR-it, misionin ndërkombëtar për sundimin e rëndit dhe ligjit EULEX nuk po e arrestonte Zvonko Veselinovicin. Mos intervenimi i misionit EULEX në rastin e vëllezërve Veselinovic kishte zënë vend përsëri në gazetën amerikane New York Times. EULEX, misioni paqëruajtës i Bashkimit Evropian në Kosovë, lëshoi një urdhër për arrestimin e zotit Veselinovic për kontrabandën dhe akuzat për evazion fiskal këtë vit, por forca ndërkombëtare kishin nguruar të ballafaqoheshin me Veselinovicin për shkak të frikës së nxitjes së dhunës së mëtejshme në enklavën serbe. Por shteti Gjerman nuk rrinte duar kryq karshi kësaj neglizhence të EULEX-it dhe autoriteteve serbe që nuk arrestonin njerëzit të cilët morën guximin të sulmonin KFOR-in. Disa javë më vonë, kancelaria gjermane Angela Merkel vizitoi Kosovën duke u takuar atkohë me ish-kryeministrin Hashim Thaçi. Përmes vizitës në Prishtinë, Angela Merkel ju kishte dërguar mesazh autoriteteve në Serbi që nuk do të lejojnë barikadat në veritë Mitrovicës dhe njerëz që tentojnë destabilizimin e Kosovës. Në bisedat tona të drejtë për drejta me Serbinë, kemi bërë qartë se çfarë duam ne. Pra duhet të mundsohet tregtia e lirë, gjë që aktualisht nuk mund të bëhet për shkak të barikadave. Të zbatohet marrëveshja për kontrollin e përbashkët kufirit dhe hap pas hapi duhet të ndodhë zhbërje strukturave paralele. Për habi, shteti serb një ditë pas vizitës që i bëri Angela Merkel Prishtinës, arrestoi vëllezërit Veselinovic. Zvonko dhe Zharko Veselinovic nga autoritetet serbe ishin arrestuar në zonën e Kopaunikut. Prokuroria e shtetit serb akuzonte Zvonko Veselinovicin për përvecimin e 32 kamionëve pronë të kompanisë Hipoalp Adria. Gjithashtu Veselinovic akuzohej për prodhimin, shitjen e armëve si dhe tregtim të narkotikëve. Procesi gjyqësor ndaj Zvonko Veselinovicit zgjati një vit. Me 24 dhjetor të vitit 2012, a ju lirua nga të gjitha akt akuzat. Ky vendim i gjykatës serbe, si duket ishte edhe fillimi i bashkëpunimit të shtetit serb me njeriun më të fuqishëm në biznese ilegale dhe krim të organizuar në veriun e Mitrovicës. Republika e Serbisë, me sa e diun, para ndoshta një dekade, e kishte shpallur një fletarest ndaj tij dhe me atë rast kam dhënë një deklaratë që policia e Serbisë do e arrestoi, por gjykata e Serbisë do e amnestoi, edhe ashtu ndodhi. Ishte dënuar me sa e mbajnë mend 7 muaj burg me kusht apo diçka e tillë dhe kur asnjëherë nuk u përndjek ashtu siç deklaronin edhe vet Vučić edhe të tjerët që është kriminal i përmasave ndërkombëtare etj. Etj.
Këtë fakt e dëshmojnë fotografitë e politikanëve sërbë për krah zvonkos. Me përkrajën e politikanëve sërbë, zvonko çdo ditë më tepër po bëhet edhe më i paprekshëm. Bilo koja institucionalna pozicija sa novom vladom u Beogradu, koja je imenovana, nije mogla da prođe. Pra, cila do pozit institucionale me qeverin Beograd, e cila është emruar, nuk ka mund të kaloj përderisa nuk është nënshkruar dhe miratuar nga Zotri Radojqiq. Dhe ajo është një fshetësi publike që gjithë deputetët, të cilët janë të zgjedhur, janë njerëz të cilët ai ka zgjedhë. Të gjithë kryebashkia këtë 10 komunave me shumicë serbe, prap janë njerëz të cilët ai ka zgjedhë. Po ashtu pozita në qeverit Kosovës, janë njerëz të cilët ai ka vendosur aty. E tani është diçka që është shumë e ndihshme. Ajo është kuadro për brenda institucioneve të edukimit dhe shëndetësisë e cila ka marrë formë alarmante. Nuk është e mundur, domethënë që dikush të operojë si një bos i mafisë në veri të Kosovës, të mos ketë lidhjen me pushtetin qendror në Beograd. Domethënë me atë që i ka pejtë pushtetit, kush do të qoftë Vučići ose dikush tjetër, domethënë para ti, kush do të ketë qenë para ti në pushtet. Kam dro, nuk dua të besoj që ndoshta mu këto struktura ilegale të kriminalizuara janë në funksion të grupeve të caktuara politike. Ju po e shihni formën e komunikimit mes qarqeve politike në institucionet e Kosovës me këto struktura, ju po e shihni agresivitetin e tyre në vendimarrje politike, që është një formë e çoroditur e komunikimit nga poshtë nalt. Dhe tëra kjo jep hapësirë që vërtet ka partneritet dhe derisa ekziston një partneritet i tillë, do të jetë shumë e vështirë për të shuar. Po ky njeri në pjesën veriore të Kosovës së bashku me Radojqiqin me të cilin ka lidhje familjare, e kontrollojnë komplet jetën në pjesën veriore të Kosovës, por edhe shumë herë edhe diktojnë jetën dhe mënyrën e të menduarit politik edhe në enklavat sërbë. Se sa i fuqishëm është ky njeri, tregojnë investimet që ka bërë në qendrën më të madhe të skijimit në malet e Kopaonikut në Serbi. Një nga hotelet superluksoze në këtë zonë, Grey Hotel, është pronë e Zvonko Veselinovićit. Në bazë të informatave të emisionit Udhve, ky është vend takimi Zvonkos me politikanët serb. Po me të njëjtin emër, Zvonko ka edhe një restaurant në Mitrovicën e Veriut. Restaurant Grey gjendet pak metra larg stacionit të policisë së Kosovës. Në këtë vend, jo çdo kush mund të pi kafe. Në bazë të informatave tona, të mirë se ardhur në këtë vend janë vetëm njerëzi që janë pjesë e klanit të ti, apo ata që bëjnë biznes me të. Por ky njeri përveç Veriut të Mitrovicës kishte arritur të depërtonte edhe në pjesën tjetër të Kosovës. Ekipi e misionit Udhëve ka arritur të siguroj dëshmi se Zvonko Veselinovic, vëllau i tij Zharko, si dhe bashkëshortja e Zvonkos Liljana Bozhovic, në periudhën 2010-2011 ishin punësuar në Telekomin e Kosovës. Pikërisht në këtë vit kur Zvonko Veselinovic dhe vëllau i tij Zharko ishin punëtor të një institucioni publik të Republikës së Kosovës dhe po këtë vit këta të fundit ishin përfshirë në trazirat që kishin ndodhur në Jarin ku ishin lënduar 22 ushtarë të KFOR-it. Gjithashtu në pronën e vëllezërve Veselinovic në Zubin Potok, Telekomi Kosovës kishte instaluar një antenë, kontrata për qëra në kësaj antene ishte nënshkruar nga vëllau i Zvonkos, Zharko Veselinovic. Ndërsa gruaja e Zvonkos, Liljana Bozhovic, vazhdon të paguhet nga Telekomi Kosovës. Këtë fakt, zyrtarët e Telekomit të Kosovës e kanë konfirmuar përmes postës elektronike. Zvonko Veselinovic ka punuar në pozitën teknik 1 në Mitrovic nga data 01.05.2010 deri më datë 01.11.2011. Zharko Veselinovic ka punuar në pozitën teknik 1 në Mitrovic nga data 01.05.2010 deri më datë 01.12.2011. Liljana Bozhovic, data e punësimit 30.04.2010 dhe vazhdon
aktualisht e punësuar vendi punës sigurim fizik për BTS Mitrovic. Në lidhje me pyetjen tuaj për vendodhjen e antenës, ka ekzistuar një kontratë qiras për vendosje të BTS-s në Zubin Potok, kontratë e cila ka qenë e lidhur me Zharko Veselinović. Kontrata në fjalë ka qenë valide për periudhën kohore nga korriku 2007 deri më nëntor 2010, ndërsa ndërprerje e kësaj kontrate është bërë për shkak të demontimit të BTS-s. Zvonko Veselinović në bazë të hulumtimit që emisioni udhëve bëri muaj me parë, udhëheq edhe një grup të specializuar për vjedhjen e veturave. Bojan Përzhiç, i njohur me Novkën Përzha, Marko Tullumbiç, Pedra Vukosavljević, i njohur me Novkën Pexha, Milan Delović, Milutin Pavlović, Slavisha Stanisavljević, Roberto Leandri, Dušan Slavić janë serbet e veriu të Mitrovicës që brenda pak sekondash janë në gjendje që të hapin çfarë do lloj veture. Ndërsa Milan Mihajlović, i njohur me Novken Popi, është njeriu që i është besuar udhëheqja këtij grupi të specializuar për vjedhjen e veturave. Në bazë të informatave të emisionit udhëve, Zvonko Veselinović në këtë biznes nuk është i vetëm. Milan Radojčić, që llogaritet njeriu më i afërt i tij, dhe Dragan Ćurić janë ortak. Mediat kanë shkruar edhe për serbin Andreja Bojić, 22 vjeçar, në të cilat ai përmendet si njeri i besueshëm i Milan Radojčićit. Ai është djali Zhelko Bojićit, i cili aktualisht është shefi operatives në policinë e Kosovës në veri të vendit. Emri Andrija Bojićit është bërë i njohur në vitin 2015, kur ai bashkë me dy shqiptare, një serb tjetër, u arrestuan për posedim dhe shpërndarje të drogës. Emisioni udhëve ka arritur të sigurojë një foto ku shihen këta zyrtar të policisë së Kosovës bashkë me Zvonko Veselinovićin. Por ky grup e ka të pamundur që të funksionoj pa ndihmën e shqiptarëve në pjesën tjetër të Kosovës. Madje këtë fakt e kishte pohuar edhe zëvendës drejtori i policisë së Kosovës në rajonin e Mitrovicës së Veriut, Besim Hoti. Është e qartë që vjedhja e veturave është si dukuri, si fenomen jashtëzakonisht negativ i grupeve kriminale shqiptare dhe serbe, një bashkëpunim i jashtëzakonshëm mes grupeve kriminale për çështjen e vjedhjes së veturës, sepse nuk flasim për një lokalitet të veçantë, flasim për lëvizje të grupeve në lokacione ndryshme dhe bashkëpunim, shkëmbim veturave të vjedhura me madhra të ndryshëm, dhe sigurisht që kjo nuk është asgjë sekret. Biznesi ilegal që i sjell më së shumti fitim Zvonko Veselinovićit është kontrabandimi derivateve. Në pjesën veriore të Mitrovicës, në bazë të informacioneve tona, janë 37 pika karburanti që operojnë ilegalisht. Në mesin e këtyre 37 pikave ilegale janë edhe 3 pika të kompanisë Nis Petrol. Nafta Industria Serbia, dikur Jugo Petrol, 56% e aksioneve në vitin 2008 ja kishte shitur kompanisë ruse Gazprom Neft. Ku aty ka një kontraband të madhe, ku aty ju përmvenon, sidomos gjithmonë impermen Veselinoviqi e disa personat, po, gjithmonë mbikëqyrin ma mërmenja të sistem, po se cënëherë kërë rreth është duke ngushtuar. Ne, për që sot i kemë 10 pikat karburantit me licenë të Republikët Kosovës, unë apeloj të Ministri i Tregtisë Industrisë të merë masa dhe mos të lejohen të punojnë ato pika karburantit, se normal ato e prishin edhe tregun, edhe cilësinë e derivatëm Kosovë, po besoj që Ministria do të merë masa sa ma shpejt.
Operimi i kompanisë Nis Petrol në veri të Kosovës përbën shkelje të embargos së Kosovës. Me 17 shtator të vitit 2014, qeveria e Kosovës kishte vendosur sanksione ndaj Federatës Ruse. Madje në vendimin e qeverisë së Kosovës ishin listuar një numër i kompanive dhe personave të cilve në mënyrë specifike u është ndaluar biznesi në Kosovë. Në mesin e kompanive ndaj të cilave ishin vendosur sanksione është edhe kompania Gazprom Neft. Pavarësisht këtij vendimi, Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani e pranon faktin se këto pika karburanti ilegale operojnë lirshëm në Mitrovicën e Veriut. Janë 37 pika pa licencë që mendohet që operojnë pjesën veriore, që i kemë statistikat zyrtare nga inspektoriati. Si pas ekspertve, edhe në këtë biznes ilegal profitabil, Zvonko ka një support nga pjesa tjetër e Kosovës. Evident është që bashkëpunim ka, sigurisht, për arsye se ato produkte dhe ato mallra që hynë në pjesën veriore të Kosovës, ato përfundojnë edhe në për tërë teritorin e Kosovës, mund t'i asim gjithkund në për markete, në për vendet të pikat të shqitjes të ndryshme, por pa dashur të bojmë prokurorin dhe gjykatësin dhe të paragjykojmë, sigurisht që një suport e kanë edhe në këtë pjesën jugore të lumit Ibër apo të Urës së Mitrovicës. Pa e patur një suport të tillë, unë mendoj që ky biznes do të ishte i pamundur dhe veprimtaria e tyre do mbaronte shumë shpejt. Thonë në të dy anët, sigurisht që këto grupe kriminale të forcuara nga ana materiale mund edhe të depërtojnë lehtë edhe tek ndonjë nivel i politikës lokale apo edhe më lart. Veriu është një territor tepër i vogël, edhe banor ka shumë pak, kështu që rjeti kriminal nuk mund të jetë i madhë në rast se ai nuk është i lidhur me pjesën tjetër të Kosovës. Dhe pikërisht në aty konsiston ekzistenca e kriminalitetit në veri. Kjo verivi i Kosovës është krijuar si problem për të qenë si një port në mes të Kosovës dhe Serbisë. Fatkesisht, ajo nuk është një port për punë të mira, por një port për punë të këqija. Por nuk është problemi vetëm se këto pompa janë në funksion të Veriut. Këto pompa janë në funksion edhe të pjesës qendrore të Kosovës, sepse jo zyrtarisht kemi pa pamje nga media të ndryshme në veçanti të portaleve, kur maunat e brendeve kosovare që janë aktuale në tregun e naftës kanë qenë duke u ngarkuar në veri. Ne kemi pa që furnizimi i pompave cilat janë në veri bëhet nga kompanitë cilat janë në Kosovë, realisht kompanitë kosovare nga pjesa tjetër e Kosovë dërgojnë naftë për furnizimin e atyre pompave të benzinës. Përveç kësaj, familja Veselinovic kanë të regjistruar biznese në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Ne kemi kërkuar përmes postës elektronike nga Agjencioni për Regjistrimin e Bizneseve të Kosovës që të kemi qasjen e këto dokumente, por të njëjtit nuk janë përgjigjur. Por pavarësisht mos përgjigjes nga RBK, ne kemi arritur të sigurojmë dokumentet që vërtetojnë se familja Veselinovic ka dy biznese të regjistruar në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Biznesi Tim Petrol SHPK është pronë e babait të Zvonkos, Jovan Veselinovic, i cili është regjistruar si biznes në vitin 2008 në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Ndërsa STR Kristal është pronë e vëllait të Zvonkos, Zharko Veselinovic, e regjistruar në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë në vitin 2005. Të janë procedura thjeshtësume. Unë mendoj që një qytetar i mundësohet në momentin që nuk kërkohet paraprakisht se a ka të kalume kriminale, po ju e dini që në gjitha procedura tjera për të vepruar kërkohet aja që është në nënhetime edhe nga gjykata edhe nga policia. Gjitha veprimet, firmat që i marrin është si kusht për një tender ose çka do të rrjedh. Po jo në hapje të biznesit. Do të thonë, ministër, edhe nëse një person ka të kalume kriminale dhe ka dosje të hapura, mundet me hap një biznes në MTI.
Ma nuk e parashë ligjit që specifikisht duhet të kërkohet dosja e kalumja kriminale. Unë me sa kom informat, Zvonko Veselinović, krimineli, ashtu quajtur zoti i jetës në veri, ka dy firma të regjistruar në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë të Republikës së Kosovës. Sa i ka të regjistruara në Serbi dhe në pjesën veriore, dikun në këto institucionet ilegale, nuk e di, por e di që çdo segment i jetës kontrollohet nga Zvonko Veselinović dhe grupet kriminale të cilat ai udhëheq. Ekipi e misionit udhëve i ka dërguar pyetje prokurorisë së shtetit të Kosovës se a ka akt akuzë për Zvonko Veselinovićin në prokurorinë e Kosovës, nëse po, sa akt akuza rëndojnë mbi të. Edhe pse dyherë kemi kërkuar përmes postës elektronike, nuk kemi marrë përgjigje nga prokuroria e shtetit. Të dashur shikues, së ndoqëm bashkë lumtimin veri u i Zvonkës, duke shpresuar që sa do pak po arrim të ndikojmë që drejtësia jonë të mos luftoj krimin vetëm në pjesë të caktuara të vendit. Nuk duhet ketë pjesë të paprekshme të Kosovës, ku drejtësia nuk mund të shtrijë ndikimin e saj. Kosova është tërësi dhe ligje drejtësia duhet të funksionojë në gjithë territorin e saj. E ju dashur shikues, kaq për sonte, për të informuar rreth temave të emisionit Udhëve, pëlqeni faqen e Facebookut Udhëve RTK. Mos harroni të na shkruani në udhëve@rtklive.com ose na kontaktoni direkt në numrin 045 145 222. Ne do të jemi Udhëve.